Duhet ngri një lloj alarmi për të kuptuar nëse ka edhe në Tiranë një ngjarje të tillë, ka edhe në qytete të tjera. Është zbuluar në Shkodër. Rastësisht. Rastësisht apo jo, se doja t'ju pyesja edhe pak më përpara, por ka qenë edhe lajmi i shefit të krimeve në komisariatin e policisë në Shkodër, Pëllum Shpati, i cili vetëm 3 ditë më parë ka ndodhur një shpërthim në banesën e tij. Dhe për çudi, ndërkohë që po dëgjoja dhe informacionin për gjithë linjën se ku ishin vendosur kamerat, banesa e tij, pra shpërthimi ka ndodhur në lagjen Dobraç, në dalje të qytetit të Shkodrës, që është po gjithashtu ka qenë monitoruar nga kamerat dhe nga grupe kriminale. A mund t'jetë zbuluar ndërkohë që është hetuar për shefin e krimeve? Mundet të ketë qenë një zbulim i rastësishëm apo mundet që të bëjmë dhe një aludim tjetër? Nuk e di. Her pas here ekspertë të ndryshëm media ne vetë kemi thënë që vendosja e kamerave në banesat e personave të cilët janë me precedent kriminal. Dhe vendosja e tyre nuk është më vetëm ruajtja e perimetrit të ndërtesës tyre, të banesës tyre, por është e një perimetër shumë më i gjerë. Po. Dhe tregon që ata kanë montuar kamera dhe kamerat janë shtrirë në ambiente publike jashtë banesës, duke bërë kontrollin e largët të tyre. Qartë, po. Dhe kjo çfarë bën? E bën për dy motive. Motivi i parë është pra monitorimi 24 orë, është për kundërshtarët që mund t'i afrohen, por njëkohësisht edhe për shërbimet e policisë, të cilët mund t'i afrohen dhe mund të kenë mundësi të largohen apo të shmangen mundësisë ndalimit apo të përgjimit nga ata. Dhe kjo është e parë. E dyta, këto kamera që kanë qenë të montuara, janë të montuara. Hetimi duhet të çojë deri në atë pikë sa që çfarë tipologji e kamerash janë. Nëse këto janë kamera inteligjente, këto kamera inteligjente për shkakun janë gjendë të lexojnë targa. Janë gjendë të identifikojnë mjete. Janë gjendë të identifikojnë fytyrë. Nuk e di nëse janë të tilla, pra duhet të hetohet. Në rast se do ishin kamera inteligjente.